nuk kam ndërmend ta kthej këtë çështje në çështje epitetesh. Di them vetëm një gjë që peng është ai që ka diçka për të fshehur, për të dhënë apo për të marrë. Un as kam dhënë, as kam marrë kur asgjë asnjëherë. Dhe jam i hapur ndaj cilido që kur bën akuza të tilla, përfshirë edhe ndaj kryetarit të partisë, të tregoj provat. Se Zoti Berisha ka ngritur një gjyq për prova ndaj departamentit të Amerikan të shtetit. Për një akuzë të bërë nga një prej institucioneve më serioze në botë, siç është departamenti Amerikan i shtetit. I thotë, më paraqisni prova. Ndërkohë që ka 2 muaj që akuzon gjithë leadershipin e partisë, që ne jemi peng të Edi Ramës, ne që jemi mbetejt për përditshme me Edi Ramën, jemi peng të ti, po a ka njëri në Shqipëri më të interesuar se Lulzim Basha për qënë kryeministër dhe për të mundur Edi Ramën? Nuk besoj se ka. Që këshu këto historit me pengje e me pengmarje, do duhet t'i bëjnë me seriozitet, sepse po i flasin demokratëve në një moment të vështirë për ta. Nuk është moment i lehtë. Masakra zgjedhore e 25 prillit ka krijuar një moment të vështirë për çdo demokrat. Dhe unë jam i ndërgjegjshëm për këtë. Por nuk mund t'i mbivendosim halleve demokratëve, hallet tona personale. E themi partijin do t'a bëjmë bunker edhe tri me syt nga qielli se mos po vjen një raketë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës apo nga një institucion tjetër. Ku vendin kombëtar do ta mbyllim në kasafort, Këshillin kombëtar në dollap, edhe kryesinë e partisë në shishe. Se nuk tallesh kështu dot me demokratët dhe me sakrificën e tyre. Na kanë dhënë shumë se cilit për nesh. Kanë qenë krah nesh në çdo betejë. Dhe ne kemi për detyrim gjithkush të respektoj sakrificën e tyre. Hallet personale ti mbajnë shtëpit vetë, larg kësaj godine, larg demokratëve, larg partisë demokratike. Hallet e demokratëve kemi përgjegjësinë se kemi marrë përsi për këtë detyrë, t'i mbajmë gjithë bashk dhe t'i japim zgjidhje halleve të shumta që shtohen dita ditës së demokratëve.